Përshëndetje, unë jam Rena Qafa, jam 11 vjeç dhe studioj në shkollën artistike Onufri në Elbasan. Unë ushtrohem dhe në instrumentin e pianos. Një ndër pasionet e mia të shumta është leximi dhe letërsia. Unë kam filluar të lexoj që në moshën 3 vjeçare dhe shumicën e librave e kam marrë në Albas. Tani që jam rritur, librat e mi të preferuar që kam marrë të Albas janë Aventurat e Tom Sawyerit, Heidi, Peter Pani, Kopshti Sekret dhe në veçanti libri Zemra. Përveç se pasionin për të lexuar, unë edhe shkruaj poezi. Kam filluar të shkruaj poezi që në vitin 2020. Prezantimi i parë i Rajnës ka qenë në vitin 2020 si një nxënëse e klasës së parë, ku rrugëtuam vetëm 4 muaj dhe më pas na ndodhi pandemia ku hym në karantinë. Gjatë kësaj kohe bisedat tona vazhduan jo drejt për drejt në ambientin e klasës, por në përmjet bisedave në WhatsApp, ku Rajna çdo krim të saj, sa do pak një varg, dy vargje, ajo i hithe, pra, mi dërgonte, dhe unë e stimuloja për të bërë një varg tjetër diku më tej. Në varg pas vargu, unë arrita të krijoja strofën time të parë, dhe strofë pas strofe arrita të krijoja librin tim të parë mes diamant e shrend, i cili është ky këtu. Një nga poezitë e mia të ky libër është Keshkuptimi. Ti ndosht çdo ditë, të bën të ndihesh keq, herë bësh dritë, por në fund më pëlqen. Ti të gjithë gabojmë, duam apo s'duam, ti e aty për t'u keq kuptuar. Një fjalë ngrohtë dhe një përqafim, ti zhdukesh si hije, bësh keq kuptim. Shtysa ime më e madhe që unë të vazhdoja të krijoja për botimin e librit të dytë, ka qenë mësuesja ime, ndërsa pa dyshim ka qenë një shtysë e madhe dhe familja. Me qënë se në promovimin e librit të parë nuk arrita ta shpreha talentin tim ashtu si çdoja, i dhash forca vetes për të votuar një libër tjetër. Libri im i dytë është libri Zemra, i cili përmban atë çka ndoshta mund të përmbajë dhe zemra e një fëmije. Më pëlqen libri Zemra sepse ka poezi të cilat mund të interpretohen dhe është më ndryshe se libri i parë. Ka tematika të ndryshme si mësuesja, klasa, dhe poezia që mua më pëlqen më shumë është Prindi. Dëgjojeni prindin se ju do të mirën, kur s'mendon keq, prindi për fëmijën. Nëna dhe babai për herë na mbështesin pas gjurmëve të tyre, edhe sot ne ecim. Është krau i babait që punoi për këtë ditë. Sot shef fëmijën që po i del në dritë. Është jok si nënës ku pije qumshti, ku mbështeti koka dhe bëi qetë gjumin. Janë të dy prindrit, ku ne vesh mbështetemi në sytë të tyre, gjithnjë të vegjër mbetemi. Këtë ndjesi nuk e kupton, se nuk është e lehtë, por vonë e kupton kur të bëhesh prind vet. Po, jam duke punuar për një libër të tretë i cili është me fabula. Për mua si prind është kënaqësi shumë e madhe dhe krenari njëkohësisht që fëmia im ka arritur deri këtu. Rajna ka nisur që e vogël të shkruaj, por ne si familje nuk e kemi lënë në Rajnën të ri, dhe më thënë që Rajna të mbetet me një krimin e një ose dy poezive të saj. Sigurisht kjo është edhe vullneti i Rajnës. Me atë që çka Rajna ka bërë, ne kemi qënë mbështetës gjatë gjithë kohës. Dhe dua të japë një mesazh të rëndësishëm. I mbështesni fëmijët në çdo pasion të tyren. Sepse në qofë se ne do t'i lëmë aty që ato të flenë gjumë, kur fëmija nuk ka për të arritur sukses në jetë. Zgjolla fabulën sepse mua më pëlqen më shumë të jap një moral, më tepër se sa të tregoj histori. Po, mendoj se morali që unë do t'jap do të vlej dhe të moshatarët e mi, pse jo dhe të më të vegjël, të cilët mund t'i lexojmë këto fabula nga prindrit e tyre. Ka qenë se jemi në vitin 2024, marrëdhënia me teknologjinë është bërë pak shmangshme. Ne jam bërë si miq iPad-ët, telefonat. Unë mendoj se shumë persona jo se nuk lexojnë,
ato lexojnë nëpër rrjetet sociale, nëpër telefon, por vlerën që t'jep libër nuk ta jep asgjë. Rajna le të jetë një motiv frymëzimi për çdo bashkëmoshatar të saj, dhe ne vetë si kolegë të mbështetin, të përkrahin të gjithë fëmijët me prirje të veçanta. Ky është mesazhi im për çdo koleg të ditës së sotme. Ti orientojmë ata drejt librit, të lexuarit, dhe pse edhe jo dhe drejt pasioneve të tjera që kanë, po mbetim gjithmonë në fushën e letërsisë.